وتيأثم أيضا العيون لما عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون نمت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون Parimi i dyt në parimi numër 24 vjen prej ajetit Ankebut, ajeti 69 ku Allahu të barë këtara thot Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ata të cilët bëjnë përpjekje të vazhdueshme për tek ne, lanahdiyannahum subulana, ne gjithsesi ata do t'i udhëzojmë drejt rrugëve tona. Vëzë, ky ajet është madhështor. Kjo ajet është madhështor. Edhe njëherë, ata të cilët bëjnë përpjekje të vazhdueshme tek Allahu, për më shku tek Allahu, bilim këtu është përdor termi jahadu, që një prej kuptimeve të këtij nocioni është edhe kuptimi i këtij nocioni që ka të bëjë me kën, me jihadin. Shiqoni, Allahu çfarë forme e ka përdor? Walladhina jahadu fina. Ata që bojnë përpjekje të vazhdueshme derin mund shumë fina për tek Allahu, le nehdijen ne hum, ka ardhë me shumë përforcime, ata gjithsesi do të udhëzohen, do të orientohen subulena drejt rrugëve të Allahut. Është interesant vëzër se kjo ajet me këtë ajet përfundon surja Ankebut. Dhe shumë në rëndësi, ulemaja, në veçantë ata të cilët merren me tefsir, me komentin e Kuranit, ka prej ulemave që bëjnë lidhjen dhe analiza mes fillimit të surës edhe fundit të surës. Shumë interesant. Dhe surja Ankebut, ju kisha porosit, nëse s'haroni, dhe të shtëpije po jo mirë obligative, deri një javën tjetër, me lexu surën Ankebut. Surja e Marimangës është një surë madhështore. Fillimi i kësaj sure është ky. Thot Allahu dhul gjelal, Elif lam mim, e hasiben nasu en jutraku en jekulu amanna vë hum la juftenun. A thua val, ata po mendojnë se pasi që kanë thonë kemi besu Allahun, ata të cilët kanë thonë e kemi besu Allahun, a mos valla ata po mendojnë se ne ata kemi me ilon pa i sprovu? Wa laqad fatanna alladhina min qablihim, shajti 3, ne i kemi vu në sprov ata që kanë qenë para juve. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah thot i kemi vu në sprov për me ditë se kush prej tyre është i sinqert e kush prej tyre është gënjeshtar. E parëmendoni tash, shiqoni si po fillon surja, po përfundon kjo kaptim ajeti walladhina jahadu fina, ata të cilët bojnë përpjekje të vazhdueshme për tek Allahu. A dhe ndikosh me nabo, me ma tërgu një prej lidhjeve mes fillimit të surës edhe të fundit të surës? Mund kënë shumë lidhje, njëna prej lidhjeve. Surja po fillon, po ojo që keni thonë, që keni thonë vetës jena besimtar, mos mendoni që Allah nuk kam ju sprovu. I ka sprovu ata para juve, me qëllim për me e kuptu kush e ka besimin e sinqert dhe kush jo. Surja po përfundon krejt me një temë tjetër. Cila e lidhja? Lidhja është vlazen e qartë. Ata të cilët kanë thonë amenna, kemi besu. Allah o plot kemi me i sprovu. Dhe sprova kërkon angazhim, sprova kërkon gjihad, ndë njëre me nefsin. Se gjihadi, edhe në kuptimin e gjihadit, njerëzit ndë njëre shkojnë në pole të kundërta, të fanatik lëkut. Gjihadi ka shumë kuptime. Ndë njëre kërkot me bo gjihad me nefsin, ndë njëre kërkot me bo gjihad me malu, ndë njëre kërkot me bo gjihad me trup.
Ndonjëherë gjihadi me gjuhë, ndonjëherë me shkrim. Për ato Ibn Qayyimi rahimahullah thot gjihadi në kuptimin general o dy lloje: me laps edhe me shpat. Me laps edhe me shpat. Ndonjëherë gjihadi me laps është shumë më i efektshëm, edhe më i fuqishëm, edhe më i rëndësishëm, edhe më i vlefshëm, edhe shpërblimin e ka më të madh se sa me shpat. Por në momente dhe në thana të caktume, me shpat e ka vlerën shumë më të madhe se sa me laps. A më në dikush tash më shku në Siri me thonë, hadhe ne dëna më ju majtë, në dërës juve, dëna me qenë një fakultet. E kam një projekt të madh, i kam 10 milion euro, du me hapë një universitet islam. Jo, tash, gabim e ki, tash e ki promashiti, gabim o kjo. Shkota, tash nuk o vaktin hapë universitet islam, si. Tash është një universitet tjetër ati. A, vazhdojnë vendi, prej vendit. Por ato është shumë më rëndësi të ndiruar vëzër me i kuptu këto gjera drejt. Drejt, por ato... Po e marim këtë ajet dhe po fillojmë për aktivizojmë në rafshë dhe aspektet të njëshme. Aspekti i parë është aspekti i davetit që ne kemi obligim. Ne jo gjallartë në rafshë parë, pastaj ju bashkë me ni. E që duhet ju me jepë kontribut ma shumë, e jo gjallartë gjithë sësi që duhet të aktivizohen dhe t'jem shumë ma aktivë. Nazën rruga e davetit me i thirë njerëzit në fej, me i mësu njerëzit fej, me i thirë njerëzit namaz, me i thirë njerëzit me ilon haramet, është rrugë i fështirë, është rrugë e gjatë, është rrugë me të lashe, është rrugë me sprova, sa që thot Ibn Qayyimi rahimahullah, në këtë rrugë o lodhë Hazreti Ademi, Hazreti Ademi o lodhë, mas parti ka dalë të lashe me djalin e ti. Pastaj, për këtë rrugë të davetit, po ashtu është lodhë, është dërmu Nuhi a.s. Kër ka ardhë urdhë i pe Allahut me lëshu vendin edhe me ndërtu anijen, sa pak njerëz i ka hypë në anije? E sa vite ka zgjatë misioni ti? Përgjigja është e vërtet, mirë do të preferoj me e thonë përgjigjen originale. Një mi pa 50. Ti mësojnë njerëzit me gjuhën e Kur'anit. 950, përgjigja është e vërtet. Po Kur'anit dhëtë një li, pa pa. 950 vite mision. Allahi, me kujtu Nuhin a.s. Një unë më tha, hoq, nuk kam më shmendja, du mu da me grun. Oh, e kom grun e keq, e kom grun e poshtë, e kom. S'po da më hoq, më falë, ose s'po do me qitë shamin, ose s'po do me në gjinu, ose. Po që sa bre bure, ki ka punën ti me grunë të ndë? A ki ka që 9 vjetë? A që 90 vjetë? Dhe krejt këto me shokin, me kujshin, me babën, me nonën, me vladën, me motrën, me grunë, me djalin, me vajzën, me nipin, me halën. Është rrugë gjatë, është rrugë fështirë, është rrugë me sfida. Po s'ban më udozu, kujtoja jetin, që është teme jona, ankebut 69, o levine gjahedu fina, ata të cilët bëjnë për pjeke, vëllaj tje ki dert një shok, i rrit me ta, e dënë, për Allahon, nuk ki interes, rrin me ta, pin kafe me ta, nëse e ki dert, a i me anë një ditë mera o sejgjde, dhe ti e bon hizmetin, vëllaj me lejnë Allahot ka ma. Le nehdi jennehum subulena, ne juve do t'ju udhëzojmë, do t'ju ndihmojmë, do t'ju orientojmë drejt rrugëve tona. Pastaj, për rrugën e davetit, Allahu dhul gjelale ka sprovu Ibrahimin, e ka ngjujt ku Ibrahimin? Në zjarë, për davet, në zjarë me e djegë. Pastaj, Ismailin a.s. e ka bo gati me e bo kurban. Kjo rrugë është e fështirë. Jusufin a.s. e kanë gjitë në bunar, e kanë nxirë pe bunari, e kanë marë, e kanë qitë në pazar, e kanë shqitë për paktare, e u hinë në burg, e krejtë topë për këtë rrugë të vërtetës, edhe kanë dajtë në burg. Po pejgamberin tonë a.s. sa fyrje, sa etiketime, sa akuza, e kanë gjitë me gurë dhe e kanë përgjakën të ivë, për rrugën e davetit.
Për të vëzën, do të sabër. Do të sabër, e nuk duhet të dorëzoni në këtë aspekt, dhe duhet që ajeti i mahershëm 189 Bekare, edhe duhet davetit ti afrohemi në përmjet derës ti. Do të me kohën njështër usta. Onë po them, më kohën zënë njëri për juve me aqit vetit cilë, qëllim. Në vjetë, mu isha me i pru dy njerëz në gjami. Dhe që jo veç me i pru njerë në gjami. Puna jo të dy njerëz në vjetë me i pru në gjami, edhe për një vitë, ti ke më përkujdes për ta dy njerëz. Kur vjen viti i arshëm, ti mos ki pun me këta njerëz, me lejnë Allah, ti mos ki me pas frikë mo, s'ki me pas nevoj. Mu bo me i thire, apo dhe me falë gjumone, një vjetë ki punu me këta. Mas një vjeti, vjen rada me i marë dy tjerë. Veç dy, mos me ndo që e pak. Mos me ndo që e pak. Që ka thonë pejgamberi në sërë Allah, me dëbo Allah ty shkaktar, me urëzu ti një njeri, është ma mirë për ty se sa ti më konë pranari i deveve të kuqe. Një njeri. Po shumë njerës, dy njerës ti me i rahatu, po dikuj Allahu jetë bereqet, dikuj shka bereqet, së përnu. Për ato, mos haro me bo dhe këtë dua, të sërin e ka bo edhe Isaja a.s. Po dhe Resulion, o Zotim, me bo dëbegatëshem, dëbekum, me bënd dëbërgjetëshem, ku të kofësha? Jam do njerë, subhanallah, të farë bërgjeti. Jem të ku dje, ka ardhë me aty në të seminarin ku ishim në Gjermani, ka erdi me mbajt një ligjerat, një hoqë sirian, i Siris, i cili ishte që 30 vite në Siri, kishte ardhë në Siri, jo në fillim tjetës ti s'ka qenë hoqë, s'ka pas lidhe me hoqëllak. Edhe ka nisë me studiu fakultetin e mjekësis. E ka përfundu fakultetin e mjekësis në Ulm. O bo doktor i përgjithshëm, pastaj e ka kry specializimin, është bo fizioterapeut, specialist i fizioterapis, dhe mas i krejt këto grade i ka arrit, ka thonë, one i kryva këto, tash du me këshyrë më bo hoqë. Edhe ish martu me një Gjermone, e kishtë bo Gjermonen me Shami, ajo është prej hoxalarve më të njohur në Gjermani dhe në Evropë, Hasan Debbag. E kishtë një Mercedes kombi, vita, i kishtë një dhe djem Luana të mdhaj me vete, edhe 770 km ka ardhë me në bo zjarët neve, se ka mësu për Shekh Albanit, pe i hoqës të madhë Shkodrës, hoqës tonë ati Shkodranit, ati burit, që e ka drinë këtë dunjan shekullin e kalumë. Edhe kër i kanë bo thirje këta, thanë po, tha, 770 km o ardhë, me në mbajt një derës, ka ome nuk jenit në vajshën me mbajt derës, se i kini hoqëllar të juj, po e më ardhë, më ju pa juve, edhe më ju jep një selam. Edhe ka, njoni e kur për njëftan me ata djemë që i kish ata ekip, se puna atina e ketë vetë Gjermonin për bëjke zjarët e. Një ditë këtu, një ditë atje, një ditë këtu, edhe me i thirë njerëzit në islam, në RTL, në ZDF, Del, Ban, Muhabet. Tha, që kjo o pe Iranit? Sunni, 2 metra. Tha, që kjo pe Kurdistanit? Këtë i kish bo, koktel krejtë. Që kjo pe Indis, që kjo pe Stuj, që kjo pe Stuj, që kjo Gjerman? 2 metra Gjermoni. Cek ka smjetrën, e kështë qitë shalin, e kështë qitë kapuqin, Allah, Allah. Babën shka, nonën shkin, muslimanaj, Allah. Sa ecë kënë, sa ecë kënë fej, sa ecë kënë fej. Tha une, 4 ditë punaj, biznis, mërnu, 3 ditë të dalë me këta djeme dhe puna jonë është, e ka gjamine, puna jonë me imësu njerëzit. E mbushin kombin plët libra, plët Kurana, ndalen me dis Frankfurtit, e i qelin dyrë të veanisa i me folë, si vjen maraj. O, ju njerëz, a dëni me degë bre, hëkshdu kro. E na, babën musliman, nonën muslimone, babgjyshin musliman, gjyshin, hoqë, haqji, ka lexu Kurana, ka bo hatme. Ku e na na? Për to djem, aktivizohoni, ju lutëm, aktivizohoni, aktivizohoni, se e kemi obligim dhe bërgjë për këtë fej me jatë kontributin ton, insha Allahu Ta'ala. Sigurisht se
A i cili merret me sferën e davetit, o të gjithë ju merreni me davet. Se njëni o t'i fol me i nusën e vetë, qësh me janis me falë namaz, tjeti o t'i fol me nonën, tjeti o t'i fol me vlam, tjeti o t'i fol me babën, tjeti o t'i fol me kolegen. Kretë ju jeni aktiv në këtë sferë. Mos i harroni dy gjëra. Dy gjëra, në kuptimin të përgjithshëm, se ka edhe shumë gjëra tjera që duhet me i ditë, po në kuptimin general dy janë më rëndësi. E para, mos e harroni sinqeritetin për Allahun. Njeti ju më koni sinqert. Ai që është i sinqert, Allahu jep bereqet. E kemi pa tri javë me Ka'b ibn Malikun. Allahu e shpëtoi për shkak sinqeritetit. Për hatër të Allahut. Edhe e dyta, mos ju doja asaj pune. Walladhina jahadu fina, ata të cilët bëjnë përpjekje të vazhdueshme. Ti s'dosh më lodh, ai let lodh, ti s'bën më lodh. S'ka më lodh. Erdhë natën e parë të premte në mbrama, erdhë me na vizitu mi hoxhin dhe rum, Allahu i adhash gjitha të mirat e shëndet në penzion kish dal, Mulla Jakup Efendi Mehmeti prej Maqedonisë. Para 33 viteve ka shku për herë të parë në Munih, Minhen, e ka hap xhamin, i parë, e para xhamin. Tha e kryva fakultetin në Medine, tha në thiri bimbazi, a i hoxha i madhi dunjas, që kejtë dunja janë, edhe fukarat e indonezis e njohin, edhe fukarat e indis e njohin, subhanallah. Kur o dek, jënë mërzit, se ju ka nëllë parët, mëse, ty e që fukarave, thanë thiri bimbazi, ish mëftia i Arabisë Saudite, Allahum shëro, tha për më thotë, Jakub, gjali riky, e ka këj fakultetin, apo shkon vjen më u bohojgjë, do na me hapë një qender islame, islamik center, e më bohojgjë, se ti e Evropës, e po të qëjmë në Evropë, se e njëh mentalitetin e Evropës, adetin e Evropës. Tha jo, bohojgjë fëndi, tha nuk mujmë në shku, tha se, e kom bërgjë me një herë si të kthejnë anë vendin tim me shku në ushtri, ushtri atitës, bërgjë s'ka, e ke shku marveshën, tha si jëmë këty prej studimeve mas dy ditve, e më shku, e kryga ushtrin, u bona tha imam në katon të eme, një katon di shkupit, në Shishov, tha po, jo katon di madhë, po belaja gjysa katon dit ortodoks Maqedon, gjysa musliman, s'mesha tha me bo, tha Allahu e boni nasib atë vjetë me shkun qave në haqë. Tha kure kryva haqin, shkova të hoqja jenë, tha. Tha shabë e zifeni, si kam pun të mirë. Tha atë qenë vjenë? Tha shë jo, po në Melbourne, në Australi, jo. Po shka pëtën? Tha qënë në Gjermëni? Po a din? Tha po e kom një jonë do njerës të mi? Si kur haqin Muhammetin, kur e shkun? 7-10. Tha i kom një 12 njerës të vendit tëmë, kemi bo Muhabbet, me marë një vend me qira me qinë. Allah i thash, kër a i kësharë me në ndigu neve, i thash, po gjithë neve, për në me marë me folë për atëheve, ti para 33 vjetëve ke arë këtu me qenë gjaminu, në një vjetë i kom pasë, unë e thash me folë për atëheve, marë është, qysh me folë me për atëheve, këtë mbare. E, ko janë isë këme i kalzu historija të veta, e, kër kemi arë para 33 vjetëve, me boda vetë. Ta shkollaj, ta shlavdojnë, dhe të ojë, kemi bo qëtu gjamine, kemi bo. Ta shkollaj, po, dikush e ka njësë para 33 vetëve. Ta shkollaj, ta sh. Pra to, vlozën, daveti kërkon, më koni sinqert me Allahun, dhe e dyta, mos më ndollë. Mos më ndollë, mos më lodhë, mos më lodhë, mos më lodhë, mos më lodhë, mos më lodhë. Puna jonë është me i thirë njerëzit, me ofru ofertën në njërën sa më të mirë, sa më të këndshme. Inshallah, me lejnë Allahot, kanë me e pranu bi imni Allah ta'ala. Këture të këtja jeti ka shumë që ka më u thonë, une kisha me e përmend edhe dy elemente shumë rëndësi që mundemi me i përfitu për këtja jeti kur hinë në funksion, aspekti i kujdesit edhe shërbimit ndaj prinderve. Edhe kujdesi, edhe respektin dhe e prindve hinë këtu në këta jetë. Vëllëdhina gjahedu fina, ata që bëjnë përpjekjet vazhdueshme, ai që e ndëron babën edhe nonën, ai që kujdeset për babën edhe nonën, ai që i bën hizmet babës edhe nonës, vallahi Allah kam i apru ati mirë, vallahi billahi. Se bën pjesë të netë. Edhe e dyta, ai cili i edukon fëmit,
Zor është me e bo me edukunit një mirë. Ishë arë një vla, tet vetura kanal pej Zvicrës nëllë 3 orë me marë pjesë 3 ditë në seminarë. Ishë arë njëni pej rapit, 2 djemë, që 5 vite, 2 i ka bo hafizë. Një di Zvicrës, i ka bo fmit hafizë. Allahu Ekber. A dini brenda qëfar dhuntije e kena? I vetë që aty do djemë që ishin të ulmit. Sa e ki lërë gjanin? Një në dheke 15 km. Tjetëri 40 km. 40 km! Sa e ki lërë gjanin dhe ti? Sa e ki lërë gjanin ti? Këtë të na? Qfar dhurate e kene na se dhim vëllaj ku për ne? A i në Zvicër, kisharë me ata dy djemë të atana e dhvim kër anë më ramë, kisharë, shembu vëllaj. Ko gja problemë në Zvicër me i bo dy fëmijë hafizë? Se në varët ku jeton, e ke gjamin afer, kon me gjithë, qëfar hoxhës, u shdi. Walledhine gjahedu fina, ata që bojnë gjihad dhe përpjekje dëvazhdushme tek Allahu, le ne hedijen në hum, subëlena, ne ata kemi me i udhëzu, kemi me i orientu rrugëve tona. Aj që e edukon fëmijën e vetë, me eduku një fëmijë, është ndeshta projekti me i fështiri. Nësë edhe me i fështiri se sa më konë biznismen, milioner. Me e bo një fëmi, njeri, me eduku, a ka punë më të madhe. Po ti kur ki me eduku, nëse ti me vazhdimisht i respekton të gjitha periudat kohore që do të me i ditë që i kemi parasysh, vallahi, Allahu ka me ta bo nasib me eduku fëmit si duhet. Së ta hupë Allahu mundi. Mirë po, o ledhine gjahedu fina përpjekje, e vazhdushme, s'ka mundon, nuk ka mundon, fëmija lip dhe dham, fëmija lip me ndaj të kryt, me ndaj të kryt, edhe në bami ju kom thonë atëne, edhe ju e dini këta, a i babë dhe a i nonë që i ka fëmijë 10 vjetë, edhe s'ka mësu me lexu Kur'an, a i nuk o babi mirë edhe a i nuk o nonë mirë. Po du me e përfundu me një shambull të malë të hoxalarëve tonë të vjetër Allahu në gjennet të firdoj si gjithë që ofë tja Rabbi se kanë punu shumë për këtë fe. Hoxalarë të vjetër po flasë para luftës dytë botërore edhe pak mas luftës dytë botërore kanë pas një program të mrekullushëm. I kanë mësu fëmit krejt që ka ka nevoj për fejnë abdesin, namazin, kushtet e fes. I kanë mësu fëmit me lexu Kur'an. Etapa 3 e kanë bo Kur'anin hatme të hoxha. Etapa 4 ata që kanë qenë zëllshëm e kanë mësu gjuzin amme të bareke edhe kadseme. O qështu, që ku e kemi njerin dëshmitar gjallë që ka kalu në për këto etapa. Ka ardhë komunizmi. Kër ka ardhë komunizmi në ato vitet e para në kokoni fort, pastaj u boj egrë. Ka pas shumë njerës që kanë mësu. Unë e i di me emnam, ka kalzu njone që kam sunë të babgjushje. Tha, 90 faqe Kur'an prej babgjushit tonë për nënë që kam sunë. 40 vjetë më shkëput për Allahot. 40 vjetë kur që më asejde. 40 vjetë kur në gjemisim bonë. 40 vjetë kur se këmë në zikuranin. Ta shmuj me e tu pa Kur'an. Mësa ja fëmive Kur'anin? Mundën fëmijët Allah në rritë me pas fatin e keqe, mundën më përzime shoshni të keqe, e mundët me i qitë dynjaja atje e këtu. Por nëse ka bo Kur'anin hatë maj, qare nuk ka pa u këthi i Kur'an, qare nuk ka. Ska qare pa u këthi në Kur'an. Ne do të fitojnë, kur asnje prej fëmijëve tonë nuk do të mbetet që zdin me lexu Kur'an. Atere kemi fitu. Deri, nëse vesh edhe një fëmijë joni kanë betë që zdin me lexu Kur'anin, lërgë jemi prej fitores. Kur gjithë fëmijë tonë kanë më mësu me lexu Kur'anin, edhe kanë bëhatme, erdi fitoria. Kur dolen ata atje në Gazze, edhe bëjshin ziafete, 10.000 hafiza, o dritë këtë dynjeja. Cile projekti juj? Ziafete. Qfar ziafete? Tha i kena bëgati 10.000 hafiza. Allah! Po si mos, këtë dynjaja ka mëgzu për këtë ziafet, se s'ka bëhë kështë ziafeti si këta. Ziafet, 10.000 hafiza. Ja Allah.
inshallah Allah neće svit ja rabbi. Allahumma drejtof e na uzatun ba. Lërgjemi, odjemi. Ju bashkë me mu, lërgjena. Lërgjena. Duhet aktivizim. Fmit me imsu Kur'an. Qka kemi bërë t'i verës, tre mujë ditë. Puna jote ka më bërën, qysh kemi jamësu djallit edhe qikës Kur'anin. Në ora 4, të lidhja Prizrenit, nuk mundesh, të lidhja Prizrenit, nuk mundesh me kalu pa i hup një 3-4 minuta prej veturave që vinë njerëzit me i marë fëmijët për shkollës. A keni pa këtë trend i ri, kret njerëzit shkojnë edhe i marë fëmijët të shkollës. Elhamdulillah, shoqë Zotit që Allah ka bon nasib, janë kushtet, ka rëzi që mund me i shkel keri, ftofti, shiu. E qështu duhet me pru fëmijët të gjamija, të hoxha. Edhe ke qitë vetit program. 3 mujë ditë, qka ka me bo djallit 3 mujë ditë, pushim? Qa ka me bo qika jetë 3 mujë ditë? Djallit o qika jetë 3 mujë ditë ka me mësu me lexu Kur'anin, edhe ka nisë me bo Kur'anin hëtme, edhe kemi shku të hoxha, edhe hoxha, mësë din marë, kemi po presen hoxhës. Mirë po, se e gjallat ka njëre dina, në inë zonë, në shtë, mirë hoxhë, në drekës mundesh, a mundesh me qindi. Po la zinë, në këshëm, kur të mundesh ti? Më rëndësio ti, kur të mundesh, unë e ka me gjithë kohën. Ti nuk dush me qitë kajt e ti me lip kohën, për ty nuk o me nësi kohën. Hoxha me ta e kohën, ti gjithmon kime pas kohë për djallin tante. Gjithmon, a din sa, kjo është një kohë, një vjetë ti kime për kujdes për këtë punë. Mas të vetja e kam e marë, kam në... Tëni e ki projektin tjetër, se nuk do me thonë ti vesh Kur'anin me nëzu. Kërët mësot, nija me nëzu Kur'anin. Aj baba, baba, mbram, aj baba i atën e fmive, aj para atën e 200-300 burave. Dhe që si dulen kratë të fluturu, krejtë shkone dhe i përqakën edhe, krejtë të thëshim, Allah të shpërblet, halal të kohë për burë, po ti paske, ti paske bo, dy fëmijë ti ke bo afizë, njoni 14, tjetrit 11. Ti paske bo, që kjo pasën një ajote, halal të kohë të burë. Për ato, djen, letë këndelemi, letë përvini mongë tona, edhe letë futemi në këtë si janë, بإذن الله وببركة الله إن شاء الله تعالى الله نبوفت أشتار على شرطور دين الإسلام أتراب أذهل جلال الله أم مر القرون